Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Pavarësisht se është një prej rrugëve më të vjetra të qytetit të Durrësit, gjendja e saj është dëshmi e harresës së plotë të pushtetit vendor. Bëhet fjalë për një rrugë në lagjen 11, një prej lagjeve më tradicionale të Durrësit, ndonse banorët atje shprehen se bashkia e Durrësit duhet të shohë me përparësi rrugët tradicionale, të cilat janë edhe dëshmi e historisë dhe zhvillimit të tij urban, një gjë e tillë kurrë nuk ka ndodhur. Le të ndjekim kronikën e përgatitur. Një prej rrugëve tradicionale në zemër të Durrësit, e njohur si rruga Mustafa Varoshi, e gjendur në një prej lagjeve më të vjetra të këtij qyteti në atë 11, prej vitesh është lënë jashtë vëmendjes dhe prioriteteve të pushtetit vendor. Thuajse gjatë gjithë gjatësisë së saj, rruga është e dëmtuar, kjo dhe si pasojë e ndërhyrjeve vende pa vende pa kriter në të, duke sjellë në gjendjen ku ndodhet sot. Është një zonë ku nuk kanë munduar dhe ndërtime të reja, për të cilat bashkia merr taksën e ndikimit në infrastrukturë, taksë të cilën qytetarëve duhet u akthejë me investime dhe shërbime. Banorët e kësaj zone shprehen se bashkia duhet i ketë në prioritetet e veta të investimeve edhe rrugët e vjetra tradicionale të Durrësit, pasi me të drejtë kërkojnë që si taksa pagues të rregullt ky kontribut u kthehet në investime. Unë jam një qytetar i kësaj lagje që në vitin 1951. Asnjëherë, edhe në kohën e komunizmit, kjo rrugë ka qenë më kaq e degeneruar se është sot. Dhe kjo bëhet vetëm për një arsye. Nuk po them për çështje, dihet që kjo rrugë ka njerëz, domethënë demokrat, prandaj ju lutem shumë bashkisë së Durrësit. Të vë dorë se edhe në qytetar jeni taksat i paguajmë, e pse mos kemi edhe ne të drejtën tonë që të ecim normalisht si gjithë qytetarët e tjerë. Nga ndërtimet që bëhen këtu vazhdimisht orë pa orë, ditë pa ditë, ka ngel kështu si ka ngel. Kështu që është shumë keq. Sa ko ka në këtë gjendje? Për Zotin, unë kam vite këtu që rri, po 10 vjet po i erë. Veç degradimit, kjo rrugë të ofron dhe një tjetër imazh tepër negativ, ku në çdo pak metra syri të shet gjithfarsoj lidhjesh, kablosh e telash që kalojnë si rrjet me rimangash mbi kokat e kalimtarve. Madje kjo rrjet telash po bëhet gjithnjë me dendur, sa që ka filluar të gjelbërohet nga bimësia e egër, duke servirur një kartolin vërtet tepër të shëmtuar. Dita ndërkombëtare monumenteve, e cila në Durrës ka përkuar edhe me përvjetorin e parë të projektit Miku i Monumenteve, ka mbledhur nxënës të gjitha shkollave, të cilët kanë zhvilluar aktivitete të ndryshme pikërisht pranë monumenteve të kulturës. Në këtë mënyrë ata kanë shërbyer edhe si nxitje për rritjen e sensibilitetit për ruajtjen dhe promovimin e monumenteve dhe të pasurisë sonë kulturore dhe historike. Në kuadrin e 18 prillit, ditës ndërkombëtare të monumenteve të kulturës dhe siteve arkeologjike, në Durrës u zhvillua një aktivitet i gjerë promovues për vlerat dhe asetet tona monumentale dhe arkeologjike. Aktivitet ky i organizuar nga Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës në bashkëpunim me Drejtorinë Arsimore Rajonale, pasi kjo ditë përkon dhe me një vjetorin e projektit Miku i Monumenteve, ku pasi një bashkëpunimi mes dy institucioneve të lartë përmendura, çdo shkollë ka marrë në patronazh një monument historik të qytetit. Të gjitha monumentet kulturore dhe historike të qytetit sot kanë qenë të hapura për të gjithë vizitorët dhe zhurmonin nga gjalleria e shumë të rinjve të shkollave të qytetit që me programet e tyre të pregatitura i dhanë ngjyra dhe larmi të veçantë kësaj dite. Ledion Lako, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Monumenteve të Kulturës dhe Lindita Mukaj, drejtore e Drejtorisë Arsimore Rajonale Durrës, përcjellin këtë mesazh në kuadër të kësaj dite të trashëgimisë kulturore dhe historike. Me këtë rast, të gjitha monumentet në qytetin e Durrësit janë të hapura për vizitorët vendas dhe të huaj, falas pa bilet. Gjithashtu, sot kemi dhe ditën e projektit të Miku Monumentit, i cili, si sot para një viti, Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro shpalli projektin Miku Monumentit, ku të gjitha shkollat kanë marrë në birësim nga një monument, dhe sot ato po performojnë në mënyrë të shkëlqyer për monumentet që kanë birësuar. Kjo tregon edhe njëherë vëmendjen që ne kemi ndaj monumenteve të kulturës, por edhe edukimit të brezave të ri për të njohur dhe për të mbrojtur sa më mirë trashëgiminë tonë kulturore. Sot në ditën ndërkombëtare të ruajtjes së trashëgiminës kulturore, edhe qyteti i Durrësit, i cili ka marrë përsipër nëpërmjet bashkëpunimit me Drejtorinë e Ruajtjes Monumenteve në Durrës, aktivitete në vazhdimësi duke filluar që nga fillimet e saj me Mikun e Monumenteve dhe deri në aktivitetet në vazhdimësi që përfshihet edhe dita e sotme ku
8 shkolla të qytetit të Durrësit kanë marrë përsipër të ftojnë dhe 8 shkolla të tjera, të cilat në kuadër të shkollave qendër komunitare japin mesazhin që ne duhet bashkëpunojmë, të bëjmë prezente kush është kultura, trashëgimia jonë kulturore, si duhet ta ruajmë dhe si duhet ta përcjellim ndër breza dëshirën dhe dashurinë që historia jonë të mbetet dhe të përcillet brez pas brezi dhe të ruhet. Edhe arkeologu i njohur Dursak Fatos Tartari, i pranishëm në këtë aktivitet, ka shprehur vlerësimin e tij për këtë ditë. Kjo ditë sigurisht për Durrësin është e veçantë dhe këtë vit, me sa shohim, ka marrë me të vërtetë një karakter festiv, për më tepër se është në pragun e hapjes së sezonit turistik. Dhe me sa jemi në dieni, edhe ky fond për specialistët që merren me monumentet sot, me monumentet e kulturës dhe arkitekturës, do përkoj me zgjerimin e pikave të vizitueshme në Durrës, të cilat kanë qenë të shumta, aq sa plotësonin një gujt të mirëfill turistike dhe bënin Durrësin me të vërtet atraktiv në fushën e turizmit kulturor. Kështu që urimi i dytë dhe kryesori për Durrësin, për këtë ditë festive të Durrësit, do të jetë që ti mirëmbajmë, ti ruajmë dhe të shtojmë monumentet e vizitueshme në prag të këtij viti turistik. Aktivitetet të tilla në këto përmasa i shërbejnë promovimit, zhvillimit dhe rritjes së interesit për trashëgiminë tonë kulturore, duke kultivuar edhe tek të rinjtë vlerat më të mira të njohjes, ruajtjes dhe zhvillimit të mëtejshëm të kësaj trashëgimie të pasur. Nga qyteti Korçës, lideri opozitës Lulzim Basha ka bërë thirrje për të votuar më 21 qershor kundër varfërisë dhe gjendjes së krijuar nga qeverisja e dyshes Rama Meta. Në mitingun e organizuar atje, Basha teksa ka prezantuar edhe kandidatin e Partisë Demokratike për Bashkinë e Korçës, ka theksuar se varfëria është sëmundja më e keqe e cila ka hedhur rrënjë thellë këtu në Korçë. Autorët e kësaj dare shtrënguese dhe asfiksuese janë Edi Rama dhe Ilir Meta, ka thënë Basha. A jeni ju gati? A jeni gati? Ne jemi gati! Ora e vërtetës po vjen për punë dhe dinjitet! Të gjithë korçarët kanë 1000 arsye për të thënë jo, për të dhënë votën e tyre kundër, për të dhënë votën e tyre për shpëtim dhe për shpresë dhe jo për vazhdimin e kësaj menxyre që nuk diskriminon, por që ka kapur nga fyti të 8 majt. Daj, kandidatët tanë janë të angazhuar dhe kanë firmosur një kontrat me Partinë Demokratike, po në fakt kontrata është me ju. Për para se të vinë këtu tek ju, kanë firmosur kontratën e garancisë për integritetin e tyre, për luftën që do të bëjmë për të ulur taksat, për të ulur taksat e tarifat, për vullnetin e plot për qenë 24 orë në dispozicion qytetarve dhe banorve të bashkisë së Korçës. Qyteti Fierit ka qenë lesa e radhës e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka prezantuar Enke Lejd Ali Bejajn si kandidatin e demokratve dhe të gjithë opozitës për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Në Bashkinë e Fierit, Basha ka theksuar se më 21 qershor qytetarët do të kenë mundësi që t'i ulin kokën pushtetit të korruptuar të dyshes Rama Meta. Ndërkohë, kandidati Enke Lejd Ali Bejajn ka shtuar se kishte ardhur koha për t'i kthyer dinjitetin qytetit dhe qytetarëve të Fierit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar Enke Lejd Ali Bejajn si kandidatin e kësaj force politike dhe të koalicionit opozitar për zgjedhjet vendore të 21 qershorit në Bashkinë e Fierit. Kreu i demokratëve ishte në qytetin e Fierit, ku edhe takoi simpatizantë të shumtë të Partisë Demokratike, të cilët ishin mbledhur për të njohur me kandidatin që do t'i përfaqësonte ata në garë. Basha fillimisht falenderoi të pranishmit e shumtë që kishin dalë në shesh, ndërkohë që më pas shpalli edhe kandidaturën e Enke Lejd Ali Bejajn. Nga ana e tij, Ali Bejajn i ka falendëruar të gjithë për përgjegjësinë e madhe që i kishin besuar.
teksa ka deklaruar se fieri për shumë kohë ishte i zhytur në arsir, kandidati i demokratëve ka premtuar se me 21 qershor, qytetit dhe njerëzve të tij do t'u kthehet identiteti. Vi un dhe e gjej në mesin tuaj. E gjej në mesin tuaj si propozimin më të natyrshëm për të përfaqësuar vlerën tuaj bashkimin diversitet, vlerën e familjes tonë politike, vlerën e qytetarisë, por dhe të vendosmërisë. Si kandidatin e Partisë Demokratike dhe të opozitës për të shpëtuar firin. Nga kthetat e mirimit. Bravo. Enkelet Alibeajn për firin. Që do duhet t'ia shkëpusim errësirës që kanë pretoruar për kaq kohë. Do duhet t'i rikthejmë vetëm një gjë. Dinjitetin. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Javët e fundit, shfaqja masive e bretësve në tokat e mbjella me kultura të ndryshme në zonat fushore të Lushnjës ka krijuar probleme për fermerët. Dëmi që ata kanë psuar deri më tani është i konsiderueshëm dhe kjo ka sjellë edhe ndërmarrjen e fushatës kombëtare të deratizimit. Ministri i Bujqësisë së Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave Edmond Panariti ka qenë i pranishëm në Këmishtaj ku ka filluar edhe aplikimi një preparati të ri kimik kundër bretësve të arave. Kulturat bujqësore, kryesisht gruri, jonxha, tërfili, por edhe të tjera po dëmtohen nga bretësit ose miu i arave, i cili është përhapur në përmasa të mëdha në rrethin e Lushnjës në tokat bujqësore. Drejtoria e Bujqësisë Lushnjë, pasi ka evidentuar vatrat më problematike, ka filluar luftën kimike për të shfarosur këtë bretës i cili dëmton masivisht kulturat bujqësore, duke u shkaktuar dëme të mëdha ekonomike fermerëve. Për të parë nga afër situatën e krijuar dhe punën që po bëhet për eliminimin e miut të arave në zonën e Këmishtajt, ishte i pranishëm edhe ministri i Bujqësisë zoti Edmond Panariti. Pasi ka bashkëbiseduar me specialistët dhe fermerët e zonës, zoti Panariti është shprehur se ministria që ai drejton ka vënë në lëvizje të gjitha kapacitetet e specialistëve, duke përdorur preparate kimike të certifikuara nga komuniteti evropian që nuk lën pasoja për mjedisin. Gjithashtu, zoti Panariti i ka bërë me dije fermerve që të mos konsumojnë për një periudhë dyjavore jonxhën dhe tërfilin si ushqim për blektorin, njoftim që drejtoria e bujqësisë duhet ta bëjë edhe në mediat lokale që ende nuk është bërë për të ruetur blektorin nga helmimi. Ne jemi këtu në një parcel të infektuar rënd nga miu i arave, i cili këto javët e fundit është bërë problem për gjithë zonën, kryesisht duke dëmtuar kulturat e mbjella, tërfilin, jonxhën, po dhe grurin. Gjithë ministria po e ndjek me shqetësim situatën dhe ne kemi filluar tani në mënyrë masive për të bërë dezinfektimin e këtyre parcelave, pra deratizimin, zhdukin e mive në mënyrë të programuar, duke përdorur barra të cilët janë të certifikuara dhe të njohura nga Bashkimi Evropian, po përdoret difenol kumarina, që është një bar i certifikuar, i sigurt, miqësor me mjedisin dhe që nuk lë mbetje, pasi përveç qëllimit kërësor që është zhdukja e miut, ne duhet bëjmë kujdes që mos të ndosim ambientin dhe njëkohësisht garantojmë që edhe jonxha të mos ketë mbetje. Ambasada e Gjermanisë në vendin tonë ka financuar rikonstruksionin e një prej çerdheve të qytetit të Burrelit, zëvendës ambasadorja gjermane Anke Holstein, e cila ishte e pranishme në ceremoninë e organizuar me rastin e përurimit të mjediseve të rregullave të asaj çerdhe, theksoi se investimi për brezin e ri është investimi më i mirë për të ardhmen e vendit. Ambasada e Gjermanisë në vendin tonë ka financuar edhe projekte të tjera sociale në zonën e Matit. Investimi për rikonstruksionin e çerdhes numër 2 në qytetin e Burrelit është finalizuar sot me inaugurimin e këtij investimi të përbashkët mes Bashkisë Burrele dhe ambasadës gjermane në vendin tonë. E pranishme në këtë inaugurim ishte edhe zëvendës ambasadorja gjermane Anke Holstein, e cila fillimisht u prit nga kryetaria e Bashkisë Burrele Adelina Farrici. Pas zbulimit të plakës së investimit, ambasadorja u njoh edhe me ambientet e brendshme të cilat kanë pësuar ndryshim si edhe u prit nga fëmijët e vegjël e edukatorët e kësaj çerdhje. Duke falendëruar ambasadën gjermane për mbështetjen,
Kryetarja e Bashkisë Burrele Adelina Farisi tha se të investosh për fëmijët është investim për të ardhmen. Ne gjendemi sot në këtë ambient dhe un jam shumë krenare që kam për krah zëvendës ambasadore gjermane, pasi investimi i bërë është falë financimit nga ambasada gjermane. Ishte një ambient çerdhe që kishte 20 vite që nuk investoi asgjë dhe që për ne ishte diçka prioritare, po mungesat e financimeve na bënin që të ndiheshim keq. Në momentin që aplikuam tek ambasada gjermane, u mbështetëm për krah projekti dhe sot ne jemi në këtë ambient që në fakt po ndihem shumë e lumtur për mënyrën se si është menaxhuar ai fondi dhënë dhe për ambientin e krijuar për këta fëmijë. Investimi tek fëmijët është investimi më i mirë që mund t'i bëhet një shoqëria. Ndërsa vetë zëvendës ambasadorja gjermane Anke Holstein tha se ky është bashkëpunimi i dytë me Bashkinë Burrel dhe se ai do të vazhdoj edhe në të ardhmen me të tjera investime. Unë personalisht jam shumë e lumtur që shikoj sot një ambient shumë mirë, shumë bukur në investimi në të ardhme, në investimi për fëmijët e Burrelit, bashkëpunim me kryetar ishte shumë mirë, pa problemit, është aktivitet e dytë e ambasadës gjermane në Burrel dhe do të vazhdojmë bashkëpunim shumë mirë me Burrel. Në këtë investim përveç lyrës së ambienteve, zëvendësimit të tapetit dhe pikturave të ndryshme është ndërhyrë edhe në përmirësimin e tualeteve, ndërrimin e shtretërve e të tjerë, duke e kthyer këtë çerdhe në një godinë institucionale bashkohore. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Fakultetet e mjekësisë Universitetit të Barit në Itali dhe të Universitetit Katolik, zoja e Këshillit të Mirë në vendin ton, kanë nënshkruar një marrëveshje binjakëzimi e cila do të ndihmojë në shkëmbimin e eksperiencave më të mira mes dy palëve. Binjakëzimi do të kontribuojë në drejtim të lëvizjes së studentëve mes dy universiteteve, ndërkohë që do të nxjisë edhe bashkëpunimin mes stafeve akademike. Universiteti i Barit në Itali dhe Universiteti Katolik Zoja e Këshillit Mirë në Tiranë kanë thelluar edhe më tej bashkëpunimin mes tyre, duke binjakëzuar fakultetet e tyre të mjekësisë. Një veprim i tillë erdhi natyrshëm pasi diplomat që lëshon Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë janë të konfirmuara njëkohësisht edhe nga disa universitete italiane, sipas fusheve specifike të studimit. Në këtë drejtim, diplomat e Fakultetit të Shkencave Ekonomike dhe Politike lëshohen në bashkëpunim me Universitetin e Barit. Ato të Fakultetit të Farmacisë lëshohen të konfirmuara edhe nga Universiteti i Milanos, ndërkohë që diplomat e Fakultetit të Mjekësisë dhe të Kirurgjisë lëshohen së bashku me Universitetin Tor Vergata të Romës. Kjo bën që Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë në Tiranë, krahas lëshimit të diplomave që njihen automatikisht në Itali dhe në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, të ndërmarrë edhe bashkëpunime në fushën akademike për të respektuar kërkesat dhe kushtet që edhe legjislacioni italian vendos mbi arsimin e lartë. Më së shumti kjo bëhet për të garantuar cilësinë në gjithë procesin e studimit. Në këtë drejtim, bashkëpunimi me Universitetin e Barit është thelluar edhe më tej, duke binjakëzuar fakultetet e mjekësisë. Kjo do të sjellë shkëmbimin e eksperiencave dypalqe, por më së shumti do të ndihmojë lëvizjes së pedagogëve dhe studentëve. Në bazë të marrëveshjes së binjakëzimit, studentët nga të dy universitetet mund të kryejnë një periudhë të caktuar të studimeve në anën tjetër të detit Adriatik, ndërkohë që edhe pedagogët mund të japin leksione, duke sjellë në këtë mënyrë përfitimin e një eksperiencë të re dhe shumë të vyer. Pesë të rinj të cilët kishin planifikuar sulme terroriste janë ndaluar nga policia australiane, pesë adoleshentët u arrestuan gjatë një operacioni të zhvilluar në Melbourne, teksa ata përgatiteshin për të sulmuar një grup policësh që do të merrnin pjesë në një ceremoni në kujtim të 100 vjetorit të luftës së parë botërore. Mediat australiane kanë raportuar se pesë të rinj ishin mbështetës të shtetit islamik. Në ditën e veteranëve të luftës ata do të pritnin koka disa policëve të frymzuar nga ekzekutimet makabre të bengjeve nga xhihadistët në lindjen e mesme.
Të frymzuar nga militantët e shtetit islamik, 5 të rinj po planifikonin një sulm terrorist ndaj oficerëve të policisë, por që nuk ja kanë arritur dot qëllimit. Kështu është bërë me dije gjatë një deklarate të lëshuar nga policia, një sulm terrorist ndaj forcave të sigurisë në Australi është parandaluar mëngjesin e së shtunës në Melbourne, ku si pasoj u arrestuan 5 adoleshentë, të cilët mendohet se ishin ideator të sulmit të mbetur në tentativë. Adoleshentët e arratisur ishin nga rrethinat e Melbourne-it. Ata synonin të vrisnin policët me mjetet të tjera prerse, duke u prerë kokën publikisht të frymzuar nga ekzekutimet publike të militantëve islamik të cilat qarkullojnë prej muajsh si regjistrime në media dhe rjetet sociale. Policia Federale e shtetit të Viktorias ka deklaruar se grupi të dyshuarve përfshin 2-18 vjeçar që mendohet se ishin kryesorët në drejtim të këtij atentati. Ndërkohë një tjetër i së njëjtës moshë akuzohet për armëmbajtje bashkë me dy të tjerët, ndaj të cilëve për momentin nuk ka një akuzë specifike. Kohët e fundit Australia ka dërguar qindra ushtarë në Irak për të trajnuar forcat vendase në luftën e tyre kundër shtetit islamik. 33 të vdekur dhe më shumë se 100 të plagosur është bilanci tragjik i një shpërthimi kamikaz me bomb në Afganistan. Sipas burimeve policore, një ekstremist ka shpërthyer veten me bomb në lindje të qytetit Jalalabadit në afërsi të një banke. Sulmi kamikaz mendohet të jetë një akt terroristi talibanëve, ndonse ata ende nuk kanë pranuar të kenë kryer një veprim të tillë. Në kohën kur autoritetet mendojnë se situata është më e qetë, Afganistani është përgjakur. Duke menduar se vendi mund të ja dilte pandimën e ndërkombëtarve, vala e vrasjeve është shfaqur sërish. 33 të vdekur dhe më shumë se 100 të plagosur është bilanci tragjik i një sulmi kamikaz. Sipas burimeve të policisë, një ekstremist shpërtheu veten me bombë në lindje të qytetit Jalalabad në afërsi të një banke, në momentin kur punëtorët ishin mbledhur për të marrë rrogat. Hetuesi deklaruan se nuk është ende shumë e qartë nëse sulmuesi kishte bombat në trup apo i shpërtheu në një makinë. Ata vijojnë punën ndërkohë për të zbardhur dyshimet nëse ka pasur një tjetër shpërthim në momentin kur shumë njerëz u grumbulluan pas shpërthimit të parë, një mënyrë kjo e njohur e talibanëve për të shkaktuar sa më shumë viktima. Por talibanët nuk e kanë pranuar përgjegjësinë për sulmin, edhe pse në raste të tjera të ngjashme ata pranojnë kryerjen e tyre. Sulmet me bomba në Afganistan janë rritur pas largimit të trupave amerikane dhe nacioneve të tjera nga vendi. Nga 130.000 ushtarë të vendosur në Afganistan në vitin 2001, NATO tashmë ka më pak se 1.000 dhe që pritet të largohen të gjithë në një kohë të shkurtër. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtojeni dhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.